Tjena då, din kjöla. Tjena då. Vad kan jag säga, vad kan jag städa, jag kjöla. Vi är inte riktigt på nu, jag får sin burg. Vad burg bra, burg får sin. Jag syns när jag lider också med den här. Vad lider du? Jag med kruet i den hunden, skit, skit. Ei. Me kishte ami një kakrun. Ku është joti, bla? Që kishte jam i kishte. Po ky tjetri. Cili? Ky. Çfarë është joti? Me çato kruje, po me krun. Kruj, kruj, kruj. Çka mu kru bëfa e hypan ker me ty se të mora. Ha, ha, de kruje edhe ti. Ei, ei, mos u prek, mos fal kruni, mos u prek. A se të kruhet bëdha, bla? Po kruhet. Po kus po muj me krup, se me kisht ta... Po ta kryoj se jemi të lidhur, edhe. Të lidhur, prit, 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 me ku, ku brem. A me një qip njës, nuk me nime, pa me shpak të kusht. Ashtë ta gjeti. Ashtë ta gjeti. Ashtë ta gjeti. Qëm gjeti mu që t'hypa në kërset, mura, për taksi rot, bra, a, zotë ima. Në ta një rati vla, më shpjur këtu pas ka që mua, bejti rrën fare, kur punoke pa licencë, vla. Ku pa licencë? Tja po mene që pa licencë, na kanë morë që. Po që? Gazetort. Kesh, kesh, motosh, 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 pa fajina! Jemi pa fajina, jemi pa fajina! Kesh, se që jota, ajni mirë! Jemi pa fajina! Pa fajina, motosh, motosh! Jemi inocenti! Jemi qa bedhe në dole në gazetën, do në më, o nene, qa në Dhe qa përmena të balkon? Qka përmena të balkon të shpijem? Po ti e vla, ti më raj mua, vla, a më raj ti? Po të ra! E, po më më spekishe raur ti mua, nuk dhe vite policia, vla! Po mas pori më stekshe përmen të balkonin me thonë që tu e koha jo vojza e Prishtinës shpin që për du unë, e si shumon të i të roja. E, po dhja unë që ishe vlaja sa di? Po të ka thunë më rajon një vloj kom taksist? Po që ishe vlaja, dhja unë që fati zi, moj nene, fati zi. Taksisti parë që të takoja unë dhe ishe vlaja sajë. Pa normal ti ku të shpia. Po ti edhe faje është edhe joti vla, se ti motrë 30 vjeqe e batë mbyllur aty edhe të me rash mua. Po të da që motra, motra, mas mori po ma krunë motra, tash po këshyre dhe mua, ate krumë, a po të me krumë, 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 krumë. O, ne, ne, i, më, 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 pun, po punë çfarë fasi vëlla? Po ku ku pas ke fshehur gjithë drogë vëlla, gjithë gjëra vëlla. Më çet po këtu nuk jetë mia të për ta thujtë kom këtu që çe e Oleksit. E ti punë. Punë më po pa këtu nuk punohet më çka pa, të më dik për buka, për po këtu më dik për një rëgjysa. Po po u çfarë faj kam vëlla? Po faj kip se më thirrë me të mor. Ça lype? Ket faj ti kosh kohë edhe ty të zonën me parë fals, ty të zonën ai parë të tua. Jo, parë të mia sjan se mua mi dha Serbi, unë për vete shkoj e vërtetoj atje. Ko ne vërteton? Atje, ti them të shkoj në Mitrovica, atje të shpia Serbi, du nja të regojë, po, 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 tu e vërtetu, ti desa të vërteton, ta të kalzoj druh këta policia jo, si një mësuj Shqipni, së është e imja, është e imja, është e ati i pari, është në hamom, këta të kalzojnë me pilë për dore, bolë të shfëllë. Qa është që zhjurë me dhe? Ko? Qa është që zhjurë me dhe? Që është që si tankë se vla, po në përëve... Ju me helikopter, helikopter. Helikopter, vla? E u Leksi, e u Leksi. E u Leksi, e u Leksi. O, nene, kush është a Leksi? Ju më shfar a Leksi, e u Leksi, këta dërkomtor, ta që jafë që këto bashkën gjo moj, plësht. Michael, Michael, help me, please, butrit, jasa, jasa, Michael, un, ja, ja, aj, Michael! Aj! Qa është që, vla? Unë e pështuva. Unë e erdi helikopteri, vla, përfunduam qelësat e detu në jedhi, mojnë. Ti po, shqipe se unë e pështuva. Që shpetove ti? Unë pa se unë e që këtë bashkë jam, jo. Kushe që jodje? Moj, klima unë i qoj femna, i qoj grogi, i qoj të vizla. Po pëse, vla, unë jam viktime, vla. Me liroj bua, vla, pëse të lirojsh ti? Ti viktim? Ty viktim? Ty viktim? Po që par viktim, atë zonë me pare falë. Viktim? E hodre ti, ti zonë të mborë. Po ti të zonë me droke dhe me pistoleta me gjera, ma dhe s'po thua një. Nuk jetë mjetë me, të e t'hujve, dërkomtorve. Shto, vane? E, shqipe ti, zonë të bojsh me shmet, të borë ga ty, a që i thë mutrës bjenë cigare, atë edhe fene dhe ki mirë, që ajo një tre veti një. Qa vësuam? Do me lesh branda mua? O, pa shëzë. Do dalesh vete? Vet për dalë, kësmet unë e hika ti mete. Michael! Michael! Po qysh do t'a besh ti këtë punë? E? Do të lesh motrë pa burë, vë?
Na shiqen e u njoftëm dhe jemi në laf me njëri tjetrin, unë të martohem me motrën tënde. Qysh do lësh motrën pa dasëm, më vla? Ha? Qa do bëj motra jote pastaj? Do të mbesi motra në dere, vla. Në derë, se do ta ketë burrin e burg, do thonë, e di si do të thonë pastaj? Do të shi që është vllai asaj motrës që e ka burrin e burg për droge, për gjera. Edhe nuk ja merë me njeri motrën, do të martohet motra derë sa dalun nga burgu e vla. E kuptonë ti që a mua bedi është jo, po jo. Pastaj di gjë mua, ti pse do dalësh vetë, ti më nëzirë mua se ti del kur të duash për të dalur. Problemi është unë e vla, që s'kam njeri se... Martoj e motrën sa me largë, vla, i që nga shpia, mos e mbaj me nuse në një shpi me vjerën, se e di si zihem vetëm halë e shere do kesh, se kunatat nuk rrin do të bashke, vla. Do të rrin motra, do të zihet, do të rrijet me nusen. Pra da i thonë kunata, nuk i thonë kudita, e kuptu? Pra da i më mirë të dalune, vla. Ti del që del, se ti Michaelin e njivke. Po unë që s'njof njëri, vla. A, dhoder, bre. A, dhoder, që ta shumë ke prek. Ore, unë për vete, unë rri në burg, sa të dua shti? Ja, ti ki me dollu në porri burg. Unë rri, unë ka balë në motre stende, për mua, unë rri në burg, sa? Ju mre se s'borri ti, ti po delu në porri burg, me më thonë njerëzit mu njesër e kështi i dhundri burg. Kush ma gjiti për qito? Jo, ba, dhundër, bre, që është folë një bre, është shqipnis me zamër. Ti ki me dollë. Lenin? Lenini, vla, Marigani, herë, vla, se ti e di që unë jam taksist, nuk jam unë këshu për këshu njera, vla. E! Qetësi, ta, qetësi. Baza, hajde një zgjidhë një se pederra, kohan. Po, të... Jo, si janë kriminal, jo. E shë? Qa ta me gjithë përna përzini neve pederra me kriminela, pse përna përzini shoku polista, nuk jem kriminela, na i pederra. Pederra jemi, vla, se ti e bamen që i pederra. E me qafshë, të bej një pyetje, vla. Po ti pardje ishe pa punë, kur fillove punë ti edhe? Lenin, kur thret atë dhejo, kur thret veni, kur thret shteti na vetë punësohme. Vetë punësohme, po për ne të thiri shteti, vla, neve s'kemi gjë, vla. Po, jo për... Qyshe, po nemi pedera, vla, ti e di shumë mirë, na një shumë mirë, unë jam pedera në lushja, vla. Ashtu është... Tu në liroj, vla. Po, shë... Kujti thëm pedera, vla? Patriota, vla. Patriota, shumë mirë. Peter! Jemi pederat, vla, mët!